Më duhet ta them që një lloj satisfakcioni edhe i imi, por edhe i gjithë punonjësve të Institutit të Transfuzionit Gjakut është se jemi edhe të akredituar nga qendra dhe nga auditet të ndryshme të jashtme, gjë që dëshmon për nivelin e shërbimeve të cilat japim dhe sigurisë produkteve të gjakut të cilat ne japim për klinikat. Tashmë një periudhë edhe diplomatët e huaj dhe delegacionet huaja të cilat janë në shtetin tonë, është e sigurt që të marrin produkte të gjakut nga instituti jonë, ta kemi parasysh dhe të njëjtojnë të gjithë kriteret e atyre. Po. Se ta kemi kanë kriteret, kërkesat mbajnë. Bukur të mira, do të thonë vetëm sa për informim, më përpara desht për këtë lloj shërbimesh dhe për diplomatët sigurohet gjak dhe produkte gjakut nga Selaniku, si qendër më e afërt, mirë po tashmë e ofrojmë edhe ne këtë.